Përshëndetje nxënës së dashur, mirë se po takomi. Sot nga lënda e gjeografisë, klasa 7, do të zhvillojmë njësinë e rrallës, e cila do të jetë përsëritje për Evropën perëndimore. Shpresoj që jeni gati dhe mund të fillojmë. Kjo përsëritje do të jetë në të aspektin e pyetjeve të hapura, pyetjeve me alternativa, që pak a shumë me sprovu edhe ju veten për regionin e Evropës perëndimore, ashtu sa keni majtë mend disa nga gjarjet kryesore. Besoj që jeni gati dhe mund të fillojmë. Pyetja e parë thot: evidentoni në hartë shtetet që e përbëjnë Evropën perëndimore sipas numrave të paraqitur në hartë. Pra janë disa numra, shembull, numri 1, numri 2, numri 3, numri 4, numri 5 edhe numri 6. Pra keni mi evidentu se cila shtete paraqiten sipas numrave në hartë. Normalisht shtetet e Evropës perëndimore. Dhe përgjigje duhet të jetë kështu. Numri 1, pra është paraqitur Franca. Numër 2, Britania e Madhe. Numër 3, Belgjika. Numër 4, Luksemburgu. Numër 5, Republika e Irlandës. Numër 6, Holanda. Dhe numër 7, Monako. Pra këto janë shtetet përbërëse të Evropës perëndimore. Vazhdojmë me pyetjen e radhës. Në fakt kemi 3 pyetje që janë me alternativa. Pyetja e dytë thotë: cili është shteti i vetëm i Evropës perëndimore që ka dalje vetëm në detin Mezlle? A. Belgjika, B. Monako, 3. Luksemburgu, edhe 4. Holanda. Njëri prej tyre pra është e saktë. Pyetja e radhës e treta: cili shtet i Evropës perëndimore nuk ka dalje në det? A. Franca, B. Monako, C. Irlanda dhe D. Luksemburgu. Pyetja 4. Franca është shteti me sipërfaqe më të madhe në Evropën perëndimore. E pasakt apo e sakt? Ju lutem mendoni pak për këto 3 pyetje. Edhe rrëmbllaksoni vetëm ka një alternativë. Për pyetjen 3, 2 dhe pyetjen 4. Dhe përgjigja e sakt për këto 3 pyetje është si në vijim. Për pyetjen e dytë është shteti Monakos, për që ka dalje vetëm në detin Mezlle. Pyetjen e tretë është Luksemburgu, përgjigja e sakt, që nuk ka dalje në det. Për pyetjen e katërt, do të thonë Franca është shtet me sipërfaqe më të madhe në Evropën perëndimore, pra është e sakt. Vazhdojmë me pyetjet e radhës. Pyetja 5 thotë: evidentoni në hartë ujmbledhësit e Evropës perëndimore. Pra këtu është paraqitur harta e Evropës perëndimore. Ju keni me evidentu cilët janë ujmbledhësit kryesor në të cilën derdhen e lumejt e këti regioni. I keni 4 alternativa. Përgjigje sakt është Oqeani Atlantik, deti Irlandës, deti Veriut dhe deti Mezlle. Pra këto janë 4 ujmbledhës kryesorë në të cilën kanë dalje ujmbledhësit ose lumejt e Evropës perëndimore. Pyetja e radhës, do të thonë pyetja 6, 7, 8, pyetja 6 thotë: në cilin shtet në të Evropës perëndimore gjenden malet Kaledone, Grambiane dhe Penine? I keni alternativat A, B, C, D. Pyetja 7 thotë: çka janë polderet dhe në cilin shtet gjenden? Pra është pyetje hapër. Pyetja 8 keni me lidh me shigjetët, do thonë alternativat e sakta. Në anën e majtë i keni Principat, Holland, Mont Blanc, Oqeani Atlantik dhe Rotterdam, kurse në anën e djathtë i keni Wolfsburg, Temza, Sena, Monaco, Port d'Etor dhe Francë. Pra keni me lidh me alternativat e
e sakta. Përgjigjet e sakta janë kështu. Malet Kaledone, Grambiane dhe Penine gjenden në Angli, pra nën A. Përgjigja pyetjes shtat, çka janë pëlderët dhe në cilin shtet gjenden? Pëlderët janë toka në nivelin e detit, të cilat holandezët i kanë shfrytzuar në toka bujqësore, duke larguar ujin përmes mudhënjeve dhe ndërtuar diga të mëlla. Pëlderët gjenden në Holland. Alternativat e sakta janë si vijnë. Principat, pra është Monaco, Holland gjendet Valseberg, Mont Blanc është më e lartë në Francë, Rotterdami është port detar dhe Oqeani Atlantik, domethënën derdhen Temza dhe Sena. Por këto janë përgjigjet e sakta për pyetjet 8, 6, 7 dhe 8. Pyetja 9. Cili shtet i Evropës perëndimore paraqitet në hartë? Nën A e keni Holanda, nën B Luksemburgu, nën C Irlanda. Pra këtu është i paraqitur një shtet i Evropës perëndimore dhe ju keni me rrëmbllaksu ose keni me caktu cili është ky shtet. Pyetja e 10, cilat shtete i lidh Eurotuneli? Përgjigjet e sakta janë si në vijim. Në hartë, pra është paraqitur Luksemburgu, në B, kurse Eurotuneli është hapër në vitin 1994 në kanali La Manche dhe e lidhë Francën me Britaninë e Madhe. Gjatësia e tunelit është 50 km, prej tyre 35 km është në det. Vazhdojmë me pyetjet e rallës. Cili shtet i Evropës perëndimore quhet shtet i tulipanëve dhe pse? Keni pyetjen e hapur. Pyetja 12. Shënoni shtetet dhe kryeqytetet e Evropës perëndimore. Edhe pyetja 12, pra është pyetje e hapur që keni më përgjigj për këto dy pyetje. Pyetja sakt, pyetja 11, është Holanda, që është shtet i tulipanëve, pasi dallohet me kultivimin e lulive tulipane, që është e para në Evropë. Pyetja e 12, shtetet dhe kryeqytetet e Evropës perëndimore janë si në vijim. Britania e Madhe me kryeqytet Londra, Franca me kryeqytet Parisi, Monaco me kryeqytet Monaco, Belgjika me kryeqytet Brukseli, Holanda me kryeqytet Amsterdami, Irlanda me kryeqytet Dublini dhe Luksemburgu me kryeqytet Luksemburg. Vazhdojmë me pyetjet e rallës. Pyetja 13, shkruani emrat e shteteve të Sicili flamuri. Keni 4 flamuj që keni mishënush emrat e shteteve që e përbëjnë. Pyetja 14, sipas përkatësisë fetare, popullsia e Evropës perëndimore, cilit besim i takon? Keni më përgjigj. Pyetja 15, cilët janë faktorët që ndikojnë në klimën e Evropës perëndimore? Përgjigjet e sakta janë në vijë. Pyetës 13, flamuri i parë është i Holandës, i dyti Francës, i treti Monakos dhe i katërti i Skocisë. Sipas përkatësisë fetare, popullsia e Evropës perëndimore i takon besimit të krishterë, konkretisht atij katolik dhe protestant, kurse faktorët që ndikojnë në klimën e Evropës perëndimore pra janë Oqeani Atlantik, deti Mezdhej, deti Veriut dhe Irlandës, gjërësia gjeografike, relevi, rryma detare e Golfit. Përgjigja sakt e pyetjes 16 është nën B, pra Monako është shteti me densim më të madh në Evropën perëndimore. Përgjigja e sakt në pyetjen e 17 është nën B, nën C, nën D. Pra, popullsia e Evropës perëndimore dallohet me densi të madh nën B, nën C, revolucioni industrial ka lindur në Angli dhe nën D, bujqësia e Evropës perëndimore bëhet me mjetet të mekanizuar. Dhe përgjigja e sakt e pyetjes së 18 është Belgjika, Netherlands ose Holanda dhe Luksemburgu, pra shkurtesat e shteteve BE në E, Lux, do të thonë, kur të kombinohen, pra përbëjnë Beneluxin. Pyetja 19,
Cilat shtetet e Evropës Perëndimore janë anëtare të G7-s? 20. Me çka dallohet Luksemburgu? Nën A, sipërfaqe të madhe, nën B, të ardhurat për kokë banori, nën C, shërbime bankare. Pyetja 21. Numëroni disa nga qendrat kryesore industriale në Evropën Perëndimore. Pyetja 22. Për cilin kryeqytet të Evropës Perëndimore janë karakteristik figurat e mëposhtme? Përgjigjja sakt e pyetjes 19 është Britania e Madhe dhe Franca, janë antare të G7-s. Pyetjes 20, me çka dallohet Luksemburgu? Përgjigjja sakt është nën B, të ardha për kokë banore. Pyetjes 21, përgjigjja është Manchesteri, Liverpooli, Birminghami, Londra, Dublini, Parisi, Amsterdami, Brukseli, Groningeni, Marsej, Bordoja, Lioni, pra janë qendrat kryesore industriale në Evropën Perëndimore. Kurse përgjigja e pyetjes 22 është Londra, pra janë karakteristik, do të thonë figurat që shifni në tabelë. Të dashën zonë, kjo ishte e tërë sa i përket njësisë së sotme mësimore për përcëlitje për regionin e Evropës Perëndimore. Deri në orën e ardhshme, miropafshim.